Salam aleikum, thot, më ndodh të mbyllem e qaj me dënes, sikur më merr malli për Allahun edhe pejgamberin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Aleikum salam rahmatullah. Alhamdulillah, kjo është e imanit. Por nuk duhesh më u kënaq vetëm me kaq. Nëse nuk i kryen ibadetet, farzët, pastaj sunetet, kjo nuk të bën dobi. Kjo është mirë, vetëm masi ti kryen farzët edhe sunetet. Dhe më thonë, ti e të i kry obligimet e Zotit, urnat e pejgamberit alayhi salatu selam, pastaj nga imani të lind kjo lloj mallëngjimi për të taku Allahun dhe pejgamberin alayhi salatu selam botën tjetër. Nëse nuk je të i kry obligimet e tyre, kot. Edhe një këshill tjetër po të hap. Kujdes, kjo gjendje mos e lejo shejtani marrë me thonë ti ke mri gradën e evlias, tash me ty s'ka. Edhe me fillu me të rrit menja. Mi thonë vetës, kush jam unë, së kërkush. Edhe me ilon adhurimet, e me u ba mendje madhë, me thonë në kompozit veçante Zoti, e ku me diqka, me të qut derin kufër. Pra, kësaj, gjëja ti ruhesh. Çka me ba? Shto e dijen. Ai që lexon është i përgatitur kundër çdo kurthi të shejtanit. Allah të ruajt.